Hello, me flokët e shkurta. Sot kum vendos me ba një Barbie makeup, Barbie doll makeup. Qysh po shihni flokët nuk i kum ndreq, veç i kum lanë qështu se më ka ardhë një, një sen shumë i mirë për flokë. Edhe në fund videos kam i ndreq flokët, kështu që hajde ne pja nisu me stepin e parë. Unë e ftyrën e kum hidratu, kështu që jam tu e përdor qitë primerin e Milkut për fillim, për me m'najt make-upi sa ma mirë dhe me konë ma sticky. Stepi i dytë janë vetullat. Vetullat kena me bo me gel, mi qu nalt, qështu, mja u bo formën, edhe masanej, këtë në fund, unë i ly vetullat. Na vetullat me gel, tani vazhdojna me procedurë tjetër. Qyre që do me thonë mos mi kry vetullat nalt, para dhe pas, sa trosha i kam vetullat. Kena me marrë një concealer, unë jam tu e përdorë qëto Tarte, uh, kum blejt qëtash kur kesh në Greqi, edhe kena me bo qëtë pjesën qëtu. E kum bo blend, edhe e merrni një setting powder, cilit ju pëlqen juve më shumë, edhe e qitni te syni. Momentin që shihni që ju ka bo vi, i mshoni edhe një herë me sponge, edhe e bëni prap. E di që ju ka marrë malli me po të bo që si vloga të ly, ama kam i bo ma shumë. Tash jo mundi me zgjidh çfarë dush palete, po ju vini si ngjyrë ma e qeltë për me vendos te fillimi i synit këto. E merrni një brush tjetër, jo me brushën e njëjtë, edhe e merrni një ngjyrë ma të qeltë. Unë po du qëto si pink. Qëto, dhe me vendos qëto. Veç pak, jo shumë. Tash na vjen një ngjyrë pak ma e mbyllt, ka e kafta, edhe veç shkoni qëto te bishti pak. Sa mi jap e, formë synit. Tash të merrni pak concealer, edhe veç vazhdoni qëto, edhe veç e bëni një vi që me marrë syni formë. Merrni edhe një brush tjetër të hollë, edhe e merr prap qëtë bardhën, edhe vendos qëto te vetullat. Edhe tash, unë e kam qëto në palet, është një si pink, si xixë, edhe që kjo. Unë e qëto dyja, pi bëj bashk, edhe pi vendosi pak qëto. Tash unë pi krej pak qerpikt, mase i kam të bom, për ato që i kanë të bom edhe e bujnë qëtë make-up, i kreni qerpikt, mas të përfundoni synin, edhe mundi me marrë një kthys edhe mi kthy pak. Që e merrni një shark, unë e kam këto Charlotte-et edhe qëto të Nevertit. Uh, unë më pëlqen kur të është grimi, sidomos në fytyrë pak ma i thjesht. Ka ardh koha për bronzer, unë e kam këto Charlotte-et, është pak ngjyrë e mbyllt, ama we can make this work. Kena me shkri. Kur të shkrini, vazhdoni jo t'ja bo vër vër vër. E merrni qështu. Alt, jo me kalu që të vjen qëto. Kur të kaloj që atë vjen që aty hup kontura e fytyrës. E konturat po duken fantastik, kështu që vazhdona me blush. Tash e marrëm edhe një nuancë pak ma të ma të Barbie doll makeup është ma shumë me blush edhe me buzë që duket. Do i bojnë edhe sytë, po une sot sytë do shta me bo ma thjesht, se tani ka me dalë edhe nuk po du mu duk shumë rënë. Tash ka ardh koha për concealer. Concealerin prapë ka me përdor qëto Tartes, ka me bo bashkë me Huda Beauty. E vendosëm pak qëto. Njerë qesëm këto edhe tani vazhdojna me të Hudës. Për qika që kanë qef me pas sytë sa ma bardh, kjo vlen për juve. Kjo maskerina të dham shumë weird edhe tepër po më dhomen. E merrni një pudër çfarë do që e kene, unë e përdori qëto të Hudës, edhe e bëni qështu në dorë, edhe e qitni te pjesa e synit. Kjo ma pink, edhe duket ma mirë veç këshyre, sa flawless, oh my god. Edhe te kjo këto. Unë e përdori këto të Charlotte-it, pudër për krejt fytyrën, edhe bëll më dhem qaj glow që I had to let it go, po e ndreqëm glowin tani, nuk ka problem. Ka ardh koha për bronzer, edhe vazhdojna prap këto. Edhe te balli. Blush, e kam këto Diorit, edhe pse tepër do të me shtryll qështu se nuk lëshon. Kom ble një Too Faced, po ja kom huq me ngjyrë, kom menu që është pink. Hmm, what to do? E ka ngjyrën tepër të bukur, ama është shumë e mbyllt kundra baby pinku që kam qef unë me bo. Ama, it's okay. okay. Highlight e kam qëto të Fentit, po jam tu përdor edhe qëto tjetrin pak, se më pëlqen shumë të shela, veç këshire. Edhe këto. Qëto të syne. Dhe e marrëm setting sprayin prej Hudës, e kom marrë të voglin për me provu. Kështu që, let's go. Por koha e buzëve. E di që po doket weird, veç tash kena me jap edhe një nuancë me ngjyrë të kaft. Ta prej MAC është shade 833 Cream Nude. Ngjyrë buzëve se janë tepër mm. Erdh koha e stepit që pritoj me bo, amo e du, po pritoj tepër me bo se jam shumë detajiste edhe e këshyri me milimetra, në qoftë se s'më del një vetull drejt unë tranona. Buzëve pjo shtuna edhe një shkëlqim, vetllat i kryva, edhe veç po shkoj pi ndreqi flokët edhe kthehna prap. Okej, okay, kë është grimi edhe flokët nuk mujta mi ndreq mas mire se jam pak vonë edhe më do të mu nis. Kështu që veç kështu në farë volume. Mm, I like it. Edhe nuk po di nashta mos mi vnu extension, mi lan flokët me pushu. Qa po thoni jo. Edhe unë ju dua. Oh my god. Unë ju dua, kjo ke grimi, qysh pe shihni, this is Barbie makeup look. është edhe pak glowy, edhe sexy, njëjtën kohë. Unë ju du shumë, edhe faleminderit që më ndoqët qikat e mia, që se keni qef më shumë makeups, let me know. Ju dua.